Pike, tituluar Veshje Tradicionale dhe Modernitet, autore së cilës ishte Erodita Qorkadiu Haxhiu. Qëllimi kësaj ekspozite ishte promovimi dhe paraqitja e trashëgimisë kulturore në përgjithësi. Për t'i përshëndetur të praneshmit, fjallën e mori drejtori Shtëpisë Kulturës Abdullah Krashnica, zotri Valon Uhiu. Drejtori para të praneshmëve u shpreh se ishte nder dhe knaqësi që për herë të parë kishim Muzeun e Kosovës në Preshev. Ai falenderoi drejtorin e Muzeut të Kosovës, zotri Bislim Bislimi, etnografën Erodita Qorkadiu Haxhiu, si dhe artistën e njohur e cila vepron dhe jeton në Belgjikë, Valdete Berisha. Qëllimi kësaj ka qenë të kemi një urgjencë në bashkëpunim ndërmjet dy institucioneve, ku si Shtëpia e Kulturës dhe Muzeu të bëjnë diçka më shumë për vendin dhe njëkohësisht të mos i harrojmë traditat tona duke vazhduar me trashëgiminë kulturore. Unë ju përshëndes, është kaq që nuk kanë ardhur më shumë njerëz, por ne nuk do të ndalemi, do të punojmë dhe do të kemi bashkëpunim edhe më tutje. Falenderoj pikëspore punëtorët e cilët të Shtëpisë Kulturës, të cilët gjithmonë janë nga dëshmëri për përkrahje dhe njëherit ne nuk do të ndalemi, do të vazhdojmë punë për kulturën dhe për qytetin e Preshevës. Ju falenderoj. Fjallën e mori edhe drejtori i Muzeut të Kosovës, zotri Bislim Bislimi. Zotri Bislimi, para të praneshmeve, u shpres se është i lumtur që gjendet në Preshevë. Ishte kënaqësi e madhe që në emër të Muzeut të Kosovës mund të drejtohej në emër të ekspozitës. Në emër të muzeut përcolli zotimin se bashkëpunimi i mërfillt dhe strukturor me institucionet lokale, por në radhë të parë edhe me organizata, individë punojnë profesional së bashku do të bëjnë punë të rëndësishme për të nxjerrë thesarin kulturor dhe shpirtëror të Preshevës dhe Luginës mbar. Kultura, trashëgimia kulturore, arsimi dhe zhvillimi social e kulturor janë arma më e fuqishme me të cilën Preshevë dhe Lugina mbar duhet të përgjigjet sabotimit dhe diskriminimit. Mobilizimi juaj për të hulumtuar, regjistruar, studiuar, reprezentuar gjurmët dhe objektet që e dëshmojnë faktin se jeni në shtëpinë dhe në trollin tuaj, duhet dhe do t'jetë gjithmonë me shumë prioritet. Jam bindur se do të gjithë në format dhe do të keni rritje të mbështetjes nga Republika e Kosovës gjithnjë më shumë. Muzeu i Kosovës në gjitha format e mundshme do të jetë prezent me projekte, ide e iniciativa të përbashkëta për të hulumtuar dhe prezentuar trashëgimi kulturore të lëvizshme, materiale dhe jo materiale. Këtu të drejta s'mund t'i mohoj askush. Të drejtat kulturore janë një nga fundamentet më të rëndësishme të vlerave të Bashkimit Evropian dhe të gjithë botës së shtetëruar. Ju dhe ne së bashku do të punojmë vetëm brenda kuadrit të këtyre vlerave. Ndërsa mbetet të obligimi për hershëm që ne të qëndrojmë fuqishëm bashkuar në vlerat të përbashkëta të gjithë shqiptare që ruajnë, promovojnë dhe krenuat me kulturën, traditën dhe përkatësinë e hershme të shqiptarëve si pjesë e pandarë e identitetit evropian. Në emër të Muzeut të Kosovës duhet përcjellë zotimin tonë se bashkëpunimi mirëfillt dhe i strukturuar me juve, institucionet lokale, në radhë parë por edhe me organizata, individ e punonjës profesional e të tjerë, do të thellohet e do të vazhdojmë. Së bashku, do të bëjmë punë të tjera të rëndësishme për të nxjerrë në pa thesarin kulturor dhe shpirtëror të Preshevës dhe Luginës mbar. Xhemaledin Salihu, kryetari i Shoqatës për Trashëgimin Kulturore, u shpreh se kjo nismë e Shtëpisë të Kulturës Abdullah Krashnica me Muzeun e Kosovës do të jetë një nismë e mbar. Ne si shoqatë nuk e kemi ato kushte, nuk jemi institucion, jemi një shoqatë vullnetarësh, edhe i propozova që këtë nismë ta fillojnë me Shtëpinë e Kulturës, e njoftova me drejtorin Valon Uhiun, edhe kështu kjo nismë filloi qoftë e mbar. Dhe vazhdohet që edhe këto të mira tona, pikturë e tjerë, trashëgimi kulturore, materiale, jo materiale, po disa nga ato që i kemi me një nivel, me një vlerë artistike, mund t'i ofrojmë edhe në Muzeut Kosovës edhe Kosovës, po është e mirë edhe prezenca e ty tjetë më tepër në Preshevë. Pra edhe njerë uroj e përpësoj këtë bashkëpunim, urime dhe eksofshëm. Ky takim ishte një ulëse në mes të së cilës mund të kemi bashkim reciprok
ndërmjet Muzeut të Kosovës dhe Shtëpisa Kulturës Abdulla Krashnica në Preshev. Në fund, në shenjë respekti dhe falimderimi, drejtori Zotri Valon Uhiu u dha mirënjohje drejtorit të Muzeut të Kosovës, Zotri Bislim Bislimi, etnografes